Përshëndetje të dashur miq. Sot jemi në shkollën fillore Ibrahim Mazreku në Malishev. Kjo shkollë kishte nxënës të suksesshëm me çmime e fitore të shumta. Shkolla kishte korin e saj. Grupin letrar, grupin e këngëve dhe valeve populore, matematician të suksesshëm, kabineti i historisë, kabineti i biologjisë, fizikës, si dhe sporte të ndryshme. E në fillim, do të dëgjojmë një këngë nga kori i shkollës, kushtuar pikërisht heroj që kjo shkollë mban edhe emrin e ti. Si e ke emrin? Unë quhem Gresa Mazreku. Gresa, sa vjeç je dhe në cilën klasë je? 14 vjeç dhe në klasën e 9. Apo më tregon, ju po këndoni shumë bukur, po kush t'ka përzgjedh ty për me qenë pjesë e korit të shkollës? Pjesë e korit më ka përzgjedh arsimtari Refke Mazreku. A vjen me qef, ëngëtor dhe a këndon me qef këto këngë që i zhvilloni bashkë me arsimtarin e juaj? Po, me gjithë qef. Cilat prej këngëve ti po i këndon më me dëshirë? Mos e prakushtonin tem, Dardoni Vjetër, kot shumë. Unë jam Leona Shola, unë jam Diana Mazreku. Por me qenë pjesë e korit, më ka zgjedhur arsimtari Refke Mazreku nga lënda muzikës. Po ashtu, disa prej këngëve janë sikur Pavarësia, Mos e prekushtojnë ti me të tjera. Tani jemi në kabinetin e fizikës dhe të biologjisë, ku disa nga nxënësit do të paraqesin disa eksperimente e punime të tyre. Si i keni emrat? Anila Mazreku. Erisa Mazreku. Që kam një në cilën klasë jeni dhe sa vjeqare jeni? Jam në klasën e 8-2 dhe jam 13 vjeqare. Edhe unë jam në klasën e 8-2 dhe jam 13 vjeqare. Tregom, ku ndodhemi tash në këtë ambient të shkollës? Në këtë ambient të shkollës, kjo ambient është ambienti shkencave të natyrës, në momentin ku ne bëjmë eksperimentet të ndryshme nga tri lëndët e shkencave të natyrës, të kimisë, fizikës dhe biologjisë. Sa shpesh vini këtu? Këtu ne vim shumë shpesh, sepse bëjmë eksperimentet të ndryshme, aktivitetet të cilat ne në shpikuj më shumë për lëndën. Në bas këtyre eksperimenteve, ju më sigurim mësoni edhe më shumë rreth lëndëve cilat i zhvilloni. Po, apo ju pëlqejnë këto lëndë, ose cilat janë lëndë ju e të preferuara? Në lëndët e mija të preferuara janë matematika dhe kimia, por edhe lëndë si fizika dhe biologia nuk janë anash. Të gënështë kimia, matematika dhe gjoa shqipja. Për shëndet, jo jam Besmila Zoga, jam 11 vjeqe dhe sot në kuadër të lëndës të biologjisë dhe ju të regoj se qëfar kemi mësuar ne për edukime mjedisur edhe për reciklimin e mbeturina.
Ne për reciklimin e beturina kemi mësuar se reciklimi i beturinave është shumë i rëndësishëm, jo vetëm për mjedisin, por edhe për të gjitha gjallësat, si kafshët dhe njerëzit. Nëse ne nuk reciklojmë beturinat, beturina do të ju shumohet numre dhe do të ketë vazhdimisht dhutje dhe më të mëdhe. Nëse ne vazhdojmë dhe duke recikluar beturinat, produktet që kemi hedhur më parë, ne mund t'i bëjmë produkte që mund t'i përdorim përsëri. Unë jam Agnes Krasniqi. Në këtë projekt e kam paraqitur që të mos të mbrojmë oqeanin dhe të liçin dhe të mos hedhim beturinat në ambient. E tani do të flasim me një matematiciente dhe një piktore, të dyja mjaft të suksesshme, të cilat do të na tregojnë për të arriturat e tyre në këto fusha. Këto po më vjen vetëm në këto në spas. Elma, sa vjeçi dhe në cilën klasje? Jam 14 vjeç dhe jam në klasën e 9. Tregona cilat janë disa prej lëndëve tua të tjera të preferuara përveç matematikës, para se dalim te matematika. Kam shumë lëndë preferuara, disa prej tyre janë arti, gjuha shqipe, por e veçoj shumë matematikën. Apo na tregon rreth sukseseve të tua në lëndën e matematikës? Po, kam marrë pjesë në fillim në gorat komunale, ku kam zërë vendin e parë dhe pastaj kam shkuar edhe në gorat republikane, edhe pse nuk pas në rezultat aty, po më rëndësi pjesëmarrja. A kërkon shumë punë matematika? Kur e bën me qef, nuk duhet edhe qatë shumë punë, sepse e ki vetë prej vetës edhe nuk duhet qatë shumë punë. Sa shpenzon ti kohë për lëndën e matematikës në një ditë? Shkollë kemi 4 orë në javë, pastaj shpim mirë me detyrat e shtëpisë, ndaj detyrë, kështu që e baj për dëshirë. Përshëndetje, unë jam Triga Morina, jam nxënëse e klasës 9 dhe jam 14 vjeçë. Triga, tregona cilat janë disa prej lëndëve tua të preferuara? Disa prej lëndëve të mia të preferuara janë kimia, fizika, biologjia, por njëra prej tyre është edhe arti, i cili është gjithashtu edhe hobi. Në fushën e lëndës artit figurativ, ishe një nxënëse mjaft e suksesshme, apo na tregon më shumë rreth çmimeve, mirënjohjeve, garave, në cilat ke marrë ti pjesë? Po, unë kam marrë pjesë në garat komunale, për të cilët e kam zonë vendin e parë, po ashtu të kam marrë pjesë edhe në garat ndërkëmtare të cilët kanë ndodhur në Çeki, po ashtu të prej saj kam marrë certifikat mirënjohje, dhe po ashtu të punimi im qëndron në ekspozitë atje. Ky qenë ka dhe një sukses mjaft i madh, apo na tregon më shumë rreth atij punimi, çka ke paraqit? Në atë punim unë kam paraqit një punim abstrakt, për të cilët jam inspiruar nga Pablo Picasso. Po ashtu ata kam vizatu në një pëlhur dhe po ashtu me ngjyra të vajit. Sa merr kohë arti figurativ në përditshmërinë tënde? Sa i kushton kohë? Kryesisht unë punoj art në momentit kur jam e lirë dhe po ashtu kur jam në qef. Edhe kryesisht i shprehi ndjenjat e mia aty edhe punimeve të cilat i pëlqej. A e konsideron si një lëndë të vështirë, apo ndoshta që ti ke talent, ndoshta nuk është edhe aq e vështirë për ty? Nuk besoj që është shumë e vështirë, pasi që këta artin e kam qef edhe po ashtu nuk e besoj që është shumë e vështirë. A mendon që në të ardhmen kime qenë një piktore e ashme? Dëshira jeme për të ardhmen është të bëhem një doktorish, po nuk e lëo në shas artin edhe nuk i besoj. Po nuk e anë shkalej asë që të vazhdoj për artë në të ardhmen time. Këtu jemi në kabinetin e historisë, ku nxënësit, përveç literaturës të cilën e shfletojnë e mësojnë në klasë, kanë mundësinë që të njihen nga afër me historinë, me burime historike të ndryshme të vjetra, në mënyrë që ora e tyre të jetë më atraktive, si dhe ta kuptojnë atë më mirë. Përshëndetje, unë jam Hira Mazreku, jam nxënëse e klasës së 6. Dhe sot kam vendosur t'ju prezantoj kabinetin e historisë së shkollës Ibrahim Mazreku. Në kuadër të shkollës sonë është edhe kabineti i historisë, që me iniciativën e arsimtarit të historisë Remzi Poçarizi është themeluar që sot të pak të njihemi me burimet historike. Pra këtu janë disa burime materiale që na tregojnë një periudhë të shkurtë të historisë. Dhe na tregon se sërgjyshit tanë kanë punuar dhe i kanë përdorur këto vegla. Këto burime materiale ose këto vegla janë mbledhur me iniciativën e nxënësve të shkollës Ibrahim Mazreku bashkë me arsimtarin e historisë Remzi Paçarizi.
Si e ke emrin? Tringa Suka. Tringa, sa vjeç je dhe në cilën klasi je? Unë jam 11 vjeç dhe jam në klasën e 6. Tringa, të rregona ku ndodhemi ne tash? Ne tani ndodhemi në muzeun e shkollës sonë. Kur veni këtu në muzeun e shkollës dhe pse veni këtu? Ne këtu vim kur e kemi plan të mësojmë diçka nga veglat e punës që kanë përdorur së gjithë shqiptarë. Dhe këtu vim kur e kemi plan për të mësuar për veglat. Ashtë jo njëra ndër lëndët e tua të preferuara? Po, më pëlqen shumë sepse mësoj që në kohë të vjetra kanë punuar me këtu mjetët. Shkolla fillore e mesme Ulët Ibrahim Azreku është më e madhja me numër të nxënësve në nivel komunal. Kjo shkollë ka gjithsej 850 nxënës. Nxënësit e shkollës tonë janë treguar shumë të suksesshëm në disa aktivitete, duke fituar dhe çmime të ndryshme si diploma, minjohje dhe dekorata. E tani jemi në bibliotekën e shkollës, e cila ishte e pasur me libra të ndryshëm, e ku ishin mbledhur grupi letrar, për të na shpalosur atë se çfarë ata kishin përgatitur për neve. Përshëndetje, unë quhem Alisa Mazreku, jam në klasën e 9, sot jemi mbledhur këtu në emër të grupit letrar Migjeni, cilët tanë zënës kanë bërë krijime vetë, poezi, esej dhe proz. Tani do t'i paraqesim me radhë, ku her pasere dhe botuam revistën Dielli. Në Malisheven heroike, nis luftën i pari, sin prekas Drenicës, komandant Adem Jashari, shkëlqio si Ylli, sundal si Valdrini, në fushën e betejës Gjagji Ibrahimi, ti bës i bronzuar, me emër heroj, në obartë të kse shkolle dashurina e mbule. Gjithë dit me respekt, bërshirë e qëndrën, flamur i komtar, pranti e valen. Unë jam Morinda Mazirko dhe sot për ju do të lexoj një pjesë të esesime. Nëntori, muaj festave të mëdha. Nëntori është një muaj mbushur plot festa. Një ndër festat më të rëndësishme është 28 nëntori, një ditë që bashkon shqiptarët anë mbanë botës. Në këtë ditë ata synojnë të theksojnë vlerat tona shqiptare dhe të ndajnë me të tjerë të rëndësinë e të qenit shqiptar. Por në këtë ditë ka ditëlindje legjendare Adem Jashari. Unë jam Elsa Goshi nga klasa Tita 3 dhe sot do të lexoj një prozë për ju. Ishte stin vere. Gjatë verës pushimet nuk mungojnë. Një ditë, së bashku me prindërit e mi, bëm një plan që pushimet verore t'i kalojmë në Shqipëri. U zgjuam herët në mëngjes, u bëm gati dhe u nesëm drejt Shqipërisë. Pasi gjatë rrugës pa shumë bukuri, arritëm në det. Diti për mua ishte një mrekulli e rrallë. Hedha shikimin dhe shihja vetëm ujë, pul bardha, anije dhe turist. Ishte një ditë verë e qetë dhe e kthjellët. Unë tani do t'ju shpalos një pjesë të esejit tim titulluar Ndjenjave të mis. Një dhomë pa dritore, me dyert të mbyllur e mbuluar në errësirë. E mbuluar me ndjenjat e mërzisë dhe të vetmisë, i ulur me një qesh, i rrethuar nga katër mure dhe i mbuluar në mendime të thella. Më në fund ai e ka pranuar që vetmia ka kapluar thellë në zemër. Gjuha shqipe është thesar për shqiptarët anëmban. Andaj kush e adhuron me gjithë zemër e bekon. Gjuha shqipe është e juna nga Kosova e Shqipëria, e gëzuar në zemrat tona me këtë gjuhë flet Perëndia. Shkolla ime e dashur. O vendi dituris, jë ngrohtësia e shpirtit simbol i zgjuarësis. Shkronjat e para, të ti i mësova, kujtimet më të mira, aty i kriova. Si prinder të dy tjeni, o mësuesit e mi, nga thellësia e zemrës, ju më jep një dituri. Nëse është një vend, ku në gjejtë qëtësi, në gjithë hap që bëj, më ngjall nostalgji. Nëse një ditë mua më shihni doktor, vetëm shkollësime falenderim i takon. Dashuria është gjëja më e madhe për mua dhe për ne. Kosova është vlera më e madhe dhe më e rëndësishme e çdo njeriu. O vogëlosh, ju moshatar, sa ëmbël është kjo fjalë. Është më e bukur se sa nën, se sa motër e vëlla. Vitet janë një shekull, e ditët një muaj, për ju mërgrimtar, atë janë adhe të huaj. Eni mërë të mirë, mos e keni frikën, se kështu me nderë ndërtojmë Republikën. Kthehuni në Kosovë, mos rrini në atë botë, se kështu vendlidhja nuk ndërtohet dot. Kjo është sala e edukatës fizike, ku të gjithë nxënësit kanë mundësinë të vinë të ushtrojnë, të merren me aktivitete, lojra e sporte të ndryshme që ata i pëlqejnë. Si e ke emrin? Leonard Pasojizi. Leonard, tregom sa vjeç je dhe në cilën klasi je? Unë jam 15, jam në klasën 9. A mund të shpe nga tregu pak më shumë rreth aktiviteteve që i zhvilloni këtu në salën edukatës fizike? Në salën edukatës fizike ne zhvillojmë aktivitetet në sport si në futbol, voleybol dhe në gjimnastik.
Sa njavë mblidheni? Ne në shkollë kemi dy herë njavë që kemi marrë ndërvotje fizike dhe i bëjmë këtë gjë. Kjo me siguri është edhe njëra prej lëndëve të preferuara të gjithë nxënësve. Po tregona për ty, pse është i rëndësishëm sporti në përgjithësi? Sporti në përgjithësi për mua është i rëndësishëm se na ndihmon në shëndet dhe na ndihmon se si të zhvillohemi në karrierën tu. Ti vetë sa je aktiv në për sporte ose me cilin sport mirë është më shumë ose e pëlqen më shumë? Sporti që ne pëlqej më shumë futbolli dhe e praktikoj si në shkollë po edhe në shkollën e futbollit në Malishe. A e mendon veten si një futbollist tashëm? Ëndra është që të vazhdoj me këtë sport dhe të arrij në momentet më të lartë. Orgesa. Orgesa, sa vjeç je dhe në cilën klasë je? 12 vjeç që është në klasën e 7. A të pëlqen shumë lëndë edukatës fizike? Po, shumë. Cili është njëri prej aktiviteteve të pëlqyera që ti ke kështu më favorit? Volejbolli. Volejbolli. Apo na tregon pak për rregullat e volejbollit në pikat shkurta, si luhet? Luhet me 7 persona dhe nuk bën me prek më shumë se 3 herë. Apo na tregon pse është i rëndësishëm sporti në përgjithësi? Pse? Për çka na ndihmon? Është i rëndësishëm për shëndetin tonë dhe për çdo gjë. Unë jam Enes Bityqi, që jam në klasën e 9. Në orën e edukatës fizikës, ushtrojmë lloj-lloj sporte, por sot e kena demonstruar njënën prej sporte që quhet taekwondo. Unë jam Erblin Bityqi, jam klasën e 7, jam 13 vjeç dhe ushtroj taekwondo se 5 vjet. Unë jam Darart Mazreko, jam nga shkolla Ibrahim Mazreko, i kam 15 vjet, jam në klasën e 9. Këtu në salën e sportit bëjmë sportet të ndryshme, ku jemi edhe në gara, edhe kemi qenë gjithmonë triumfues, vendet e para dhe dyta. Sporti jam i preferuar është ping-pongu, në të cilin luhet nga dy veta deri me 11 pikë. E tani me nxënësit e këngëve dhe valleve popullore do të dëgjojmë një këngë e do të shohim një valle që ato kishin përgatitur për ne bashkë me mësuesin e muzikës. Dar
miqtë mi. Faleminderit që ishit me ne edhe këtë diel. Miru pafshim të dielën e ashme.